Zumba Show ishte aktiviteti kulturor o sportiv organizuar nga sektori masiv pranë qendrës kulturore të fëmijëve Durrës me pjesëmarrjen e rreth 220 nxënësve dhe 22 mësuesve të edukimit fizik që përfaqësonin 22 shkolla nënvjeçare të Durrësit. Zumba Show, një shfaqje e arrirë, ku ndërthuren mjaft bukur elementë të koreografisë, kërcimit latin dhe hip-hop me fitness. Lidhur me këtë aktivitet, Arjan Plaku, përgjegjësi i sektorit masiv në qendrën kulturore të fëmijëve Durrës për Adrianet u shpreh. Zumba Show është një lloj aktiviteti ku i shërben të gjithë pjesëmarrësve që ato të vendosin trupin e tyre në lëvizje për të larguar nga të gjitha këto kurset apo aktiviteti i tyre statik që janë që i pushton gjatë gjithë ditës. Të gjithë fëmijët sot u argëtuan, kanë mësuar 12 koreografi. Dhe gjithashtu vlen për t'u theksuar edhe mësuesit që morën pjesë në këtë aktivitet e u trajnuan për t'ia mësuar më pas të gjithë nxënësve të shkollave nga ato vinë. Pjesëmarrja ishte mjaft e madhe, është një nga aktivitet i cili është organizuar nga qendra kulturore dhe sektori masiv, po ashtu vlen për t'u theksuar edhe pjesëmarrja e shkollave cilët ishin në gatishmëri për një aktivitet të parë të këtij lloji në Durrës, po ashtu edhe në të gjithë Shqipërinë. Zumba Show e lindur në vendet e Amerikës Qendrore diku mes viteve 80, shumë shpejt ky lloj aktiviteti muzikor dhe sportiv një herazi u bë modës edhe në kontinentin evropian, duke u kthyer ndër aktivitetet më argëtuese rinore.